Normale që të gjithë janë shumë të nësishme, me gjithë parlamentare normale që është edhe drejtohet edhe fati i vendit i shtetit për mes votët qytetarëve që të gjithë janë profesur shtetëve të parlamentet dhe ata ma gjithë vazhdojnë gjithë janë qeverinë edhe kështu në basë të kushtetutës edhe ligjeve. Edhe normale rrjadhen politikës, ekonomisë, rrugën e malitëzi për integrimin në bashkinë zhvenë. Sa i përket ullëqinit normale që është më rëndësi për arsy se konkurencë është shumë e madhe në Ulqinë dhe duke ditë se konkurojnë diku për thëmë të tri listët kryesore ku ishte vetë kryeministri një listë, pastaj faktikisht edhe ishte kryetari parlamentit, po në atë listë edhe kryetari komunës, pastaj në listën tjetër janë dy kandidatë që janë nga Ulqinë, për shembull femra parë listës Zbashku që ishte Partisë Demokratike Socialisteve edhe tjetër që është i 14, pastaj lista jonë ku jemi kryesht Gjenë Qëllon edhe tjerët zbashkot. Mendoj që me këtë do të tërgojë Ulqini se a është i përcaktumur ende për të dhejqë dhe të të për të pas Parti Nacionale ende shumicën e kam fjallën të votave. Unë nuk dëshojnë këtë që do tjetë lista ma forë se për këtë Ulqin, por e a që kështë pas dëshirës që tjetë sa ma e madhe në numri ose grumulli votave në këtë listën tonë.